Jeta kemi rikthyer sërish në studio me humbsi fitues dhe ne janë bashkuar tashmë në studio tre konkurrentët e radhës Edvi, Elona dhe Ilmari. Mirë se erdhët. Këna i studio kemi në studio, shkëlqeni si gjithmonë të tre. Dhe tani Ilmari është më i pak më krehur se zakonisht, kam përshtypjen që kur e hoqim mjekën filloi të merret me flokët. Si ishte vesh mbraç. Po edhe ju dukeni shumë bukur. Ti Elona një nuk kam fjalë, ti je bërë një star. Oh, faleminderit shumë. Kjo javë një herë disi ka qenë? Si ka qenë? E jashtëzakonshme. Çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi? Do të thonë, jo se ndodhi ndonjë gjë më shumë se ç'ndodh çdo javë. Po pse ishte jashtëzakonshme atëherë? Po se bëmi si të reja. Po futem punë, u futem ta mbam punë. E kuptoj. Duket se dashke shumë këtë Claudion e re që ka ardhur. Jo. Claudia është vërtet, do të thonë, një gocë është zakonisht shumë e mirë dhe unë kam besim se ka për t'ja dalë. Nuk ishte problemi i Klaudis, tani është problemi jo. E, kuptova. Te Klaudia kam besim. Ke mundur të takosh pa Klaudin, se nga mënyra se si po fletë tani kam përshtypjen që kjo është një afirmitet. Bëjmë në të njëjtin vend stërvitje, kështu që tani na tregoni pak, u bë të miq direkt, u desh pak kohë që të afroheshit me Klaudin, si funksionoi, si e mirëpritet më saktë? Shikoj, në përgjithësi kur një grup kanë kohë që janë miq, pjesëtari i ri që vjen e ka një çik problem sa të integrohet. Por tek neve sigurisht se përveç shakas që ne bëjmë te kjo gardh, te ky hall i përbashkët, ishte edhe nga ana jon dhe nga ana Klaudis që ishte e afërt me ne, sigurisht sepse ndoshta edhe na kanë ndjekur, po sporti është ka magji të veçantë. Ka një magji të jashtëzakonshme dhe kjo gjë na ka bërë më bashkë tani. Edvin, ndërkohë, ja doli mbanë me atë strekomçën, apo? Me kishe një lojë këshu ideje për të penguar pak, për të ndaluar të bëjë një stërvitje. Nuk jam unë ajo autorin, është Denisi. Ashtu, o, aji është mastermindi, me këta ide të këqia edhe. Sfitur ekzekutiv. Aji e purdin, unë më kam dorë armën. Edvin, ndërkohë për ty si funksionoj, të pëlqeu Klaudia këshu si person? Ma e sa kam taku, më duku shumë vajzë e mirë, respektueshme, ma e sa njofë. Si të respektoj, jam kurios. Me që se thua është respektueshme. Si më respektoj? Po pra se dhe është gocë e mirë e respektueshme. Respektoj, do me thonë që unë e respektoj se është vajzë e mirë, të më karë këtë flasim, bëjmë, është afrushme, dimë komunikojmë, nuk është se e mbledhë, nuk është si nuk e pranon shakan, e pranon dhe... Sepse ti e tip që bërë shumë shaka, apo jo? Unë jam tip që provokoj tjetrin me shakat. Dhe ku e shë, ku e... Dhe ku e mbal? Jo, unë e shofë, dhe ku e tipi jo është që ose nuk e përbalon shakan, që ose... Në që ose largohet me një shakat dhvogë, dhe më thonë që është tip që preket edhe... Edhe smeresh me të përse... Edhe smeresh, nuk e të proj, se pas taj... Është dora neve. Është dora neve. Është dora neve. Okej, do më dhe në Klaudia e mbanë të shakan, kjo ka rëndësi. Kjo ka rëndësi. Dhe në qëmë të mbanë shakan, do thotë që duhet të shkoni mira, për. Ja, ja do e mos. Po kështu për njërë e filestare, thua, apo si? Të shi për të shi, në gjithë në filonet e para, që kusht do duke të ropi mirë. Po neve, bisedat më të larmishme që bëjmë është biseda me kilogram, se... Pak në këna me Elonën, Ilmari kena kalu shumë, kena kalu rrët 2 muaj dhe paka shumë, në jo pak mirë një tjetërin, edhe paka shumë kena bo biseda, kena bisedu, e në njofë, në këtë adhën, të është të mund temë, e njofë shumë mirë dhe, unë themë, ashtë të mund temë, duke të gotë se respektu shme ashtë, në atë pijë. Ju ka sfiduar ndo pak ardhja e Klaudis dhe ky kufizim që ne ju keme vendosur kusht, që duhet të mbis një sa më shumë kilogram dhe personi cili do të mbas më pak do të largohet? Për ishi pak monotonin e të bërit e gjyrave, jo se ne bëjmë diska më tepër nga që kemi bërë, po thjesht në qofë se fokus jonë shpërndaj pak edhe të gjyrat e tjera që kemi gjatë ditës, tani fillon edhe ka marrë qikë më shumë prioritet situata, kështu isha, për këtë është gjithë shumë e mirë. Kjo ka ndodhur dhe me ty, Ilmar? Ja, absolutisht, unë këtë javë, ka qënë si gjithë javët e tjera, unë konsultova dhe me dy instruktorë që ne kemi palestër dhe duke ndjerë kontraktim muskujsh, ato më sugjerojnë që të bëjë dhe një ditë më pak palestër, shu që absolutisht nuk është se ndimë si konkurente.
Domethënë kur gjithë po mundohen të bëjnë sa më shumë nga dy programe, ti pas ke marr kohë dhe më pushu sa që nga kontraktuar nga mos. Sipas shpjegimit aty ishte më mirë që të bëjnë edhe një ditë pushim ekstra. Patjetër, një ditë pushim është e nevojshme. Madje kur domethënë përveç të dielës mirë është që të bësh edhe një pushim në mes të tipit nga e mërkura ose India. Po jo në rastin tuaj, kur do të humbësh shumë peshë. Kam përshtypjen. Të paktën në një konsult që pata me Matinën, sepse nuk kam qenë shumë në dieni të ecurisë fizike time, mund të them që nga 52 vjeç të bëhem 41 vjeç për shumë ka qenë shumë një arritje jashtëzakonshme. Për çështën metabolike. Po, se më habite, mendova mos ishte 52 me vërtet. Domethënë ty të ka, domethënë të është rinuar mosha metabolike, ke shkuar 41. Po, edhe masa muskulare, ndoshta kjo është ajo që nuk e kam rënin aq të shpejt, por që gjithsesi është gjë që më pëlqen. Megjithatë, ju dukeni që keni ndryshuar tashmë, nuk është se nuk dukeni me sy të lirë. Tashmë mund të bëhet kollaj ndryshimi dhe mund të thuhet, "Ua, sa pas ke ndryshuar, çfarë ke bër?" Për gocat ndodhet që të bëhet zakonisht kur lyejnë flokët, kur bëjnë ndonjë gjë, domethënë gjërat tuaja, po kur ndodhet edhe me peshën pasaj flutoron njeriu apo jo? Oh, si flutoron. Ai shpirti. Ndoshta të duket akoma edhe më shumë pavarësisht se ti ke rënë një peshë caktuar, po vetëm ideja që ti ndihesh më i lehtë, fluturon në gjërat që bën, në punët që bën, ndryshon cilësia e mënyrës së jetuarit në mënyrë të jashtëzakonshme. Ka veshjet e mia të reja nga 2XL kur erdha fillim të emisionit, tash e kam shkuar të masa lart. Super. Me dy masa lart. Mirë se edhe me shtëpinë një të lartë, se vende lart jam. Prindarin ka ndodhur edhe diçka tjetër, ishte shumë afër zbritjes nga 100 kg-t javën e shkuar me matjet. Besoj se do e kem kap, domethënë 9-100, domethënë dy shifrore. Bravo, urime. Ka përshtypjen se ky duhet të jetë muaj kështu vetëm festime, sepse ka njerëz që presin të kapin 20 kg-shin e humbur, domethënë ka njerëz që presin të zbresin në 9-100, domethënë do bëhet interesant ky muaj. Po ai vjen prapë edhe po. Pra taksin. Ndërkohë Matina, si do të jetë ecuria e konkurrentëve? Sigurisht do të bien me ritme më të ngadalta tashmë, duke qenë se po i afrohen le të themi peshës tyre ideale. Por për Elonën kam një merak, sepse Elona pati një start shumë herë më të vështirë se të gjithë konkurrentët e tjerë. A mos do të marri Super Giro, po e themi në këtë formë pikërisht në këtë moment? Jo, domethënë unë mendoj që kjo gjëja që ndodhi këtë javë ishte gjëja më e mirë që mund të ndodhte sepse i kanë nxitur qoftë me dëshirë, domethënë qoftë me vullnet apo jo, me pavedije, i kanë nxitur që të punojnë më fort ose metabolizmi të jetë më i gatshëm për të djegur. Kështu që unë besoj që i kanë thyer disi ato barierat e 200 gram në javë, pavarësisht se ne nuk do peshohemi, nuk do t'i bëjmë domethënë këtë javë matjet. Kështu që mendoj që realisht ata e kanë kaluar këtë pjesë. Kështu që mund të kenë një rënje më të lartë se sa javë të kaluara. Gjithsesi, duhet parë edhe në vijim, patjetër. Elona, je shqetësuar? Po shpresoj, Dani, unë shpresoj, po i zveti do ta bëj, po. Me gjitha të tek Elona, një gjë ishte rritja masës muskulare, që më ka surprizuar. Ishte rritur masa muskulare? Kishte një rritje 6% në mos gabohën, 6% i bia afërsisht 5-6 kg. Ndërkohë që në qoftë se Elona ka humbur që nga fillimi 7 kg, Po mos kishte shtuar këto 5 do kishte humbur më tepër, domethënë 12-13 kg. Po që është një gjë shumë e mirë sepse sigurisht trupi do mblidhet edhe nuk do ta lejojmë atë rënjen qoftë lëkurës dhe ruajtjen e elasticitetit. Tani ndryshoj humori, me këtë shpjegimin e fundit dalin shumë mirë rezultatet. Ti Elona më gëzove, po mund të thithërohesh në fund sepse ti me këtë rënje kaq minimale që ke nga pesha ti mund të eliminohesh javës tjetër. Mund të bësh luftë me çfarë do lloj gjëje, po s'boj dot luftë me natyrën, me biologjikën time, me kur genet shprehen. Do mbish shumë keq që mund të ikësh nga emisioni dhe nuk do të kemi më mes nesh, realisht. Më vjen shumë keq. Sepse ti dhe Aurora kanë përshtypjen që jeni të predispozuara, domethënë njëra ose tjetra duhet të largohet. Më vjen shumë keq për këtë, nuk është se jam konsciente te kjo pjesa, por diçka që varet nga mua, domethënë unë e bëj, po diçka që ka të bëj me atë që mëma natyrë më ka krijuar është gjithë që se kam dorë, kështu që unë do bëj maksimumin tim, tani. Se motiva Aurora duke qenë se jeni të dyja të vetme të vajza, do më të dy vajza në ndërvjeçunat që cilët kam pasu një rënje shumë e më të madhe se ju, sepse mund Por edhe ata kanë qenë edhe peshë më shumë, e kupto, kështu që në mesatarë ndër javën që ju çuna jeni rradhë, nuk ndiheni të rrezikuar kam përshtypjen.
Jo, jetet e konkurencës vazhdojnë. Atë është, nëse e konkurencës me sunër, që kush ka më shumë këtë javë. Se unë të pyet atë javë si shkoj, do të vi keq më shumë për Elonë po të largohet apo për Aurorë? Ke ndryshuar mendim? Jo. Nuk ndryshon mendimi. Shumë e prerë. Si do të puna çuna mos e lini pas dore këtë gjë sepse në momentin që ulet shumë shifra juaj diferenca në kilogram rënja nga një javë në tjetrën, paktën për këto dy javë që ne jemi në sfidë, do të jetë problematike dhe ne matje do t'i bëjmë qoftë për statistikat tona, për të parë ecurin tuaj. Sigurisht, sa shikoni presin flokët. Të vi me rroba bajnë. Duke ardhur shëleçëm. Gjithsesi, të paktën kurrë jetën time unë nuk kam arritur një ndryshim tjetër. Kështu që për mua është një, dhe më thënë, bëj garë me vete, po mos dili dytje. Okej. Okay. Të jetë që po bëj me veten time, por që... Mirë, ne jemi shumë lundur për arritje tuaj deri tani, nuk është plotuar akoma cikli i humësit fitues, pra i sezonit prej 4 muajsh, kështu që kemi edhe 2 muaj të tjerë në dispozicion, gati, pra përsisht 2 muaj. Kështu që... Kështu që kemi shumë kohë përpara. Kam përshtypjen që ju deri për deri 2 muaj të tjerë do të vini në peshën tuaj ideale dhe ka gjasa që të vinë apo jo madje. Patjetër, po. Unë dua shumë që ndoshta në këtë 4 mujor, po flas për Edvin dhe për Denisin, duke qenë se janë dy peshat tona më të rënda, që për tek këtë 4 mujor, sigurisht që do arrim një peshë shumë të dëshiruar për të gjithë, ta vazhdojnë ende këtë që kemi nisur dhe ndoshta për një 3-4 muaj të tjerë pasi ne ta përfundojmë emisionin, të shohim një Edvin dhe një Denis. Unë mendoj se do ta vazhdojnë e dipse, sepse i shoh shumë të socializuar në sidomos në atmosferën e palestrës. Edhe unë shumë mendoj. Janë bërë çuna shumë të afrueshëm pothuajse me të gjithë, kanë filluar të motivojnë edhe të tjerë tashmë që kanë probleme të ngjashme, kështu që besoj që ju sapo keni hyrë në këtë rrugë, e cila nuk do jetë shumë e gjatë për ju, sepse do mbaroj shumë shpejt me këtë vullnet që keni treguar për të rënë nga pesha. Kështu që ju komplimentoj të gjithë. Nga juaj vazhdon edhe pas sfidës tonë, me gjitha të Matina, një pjesë rëndësishme edhe për ditëshmërisë tashmë të konkurentëve tanë janë edhe suplementet. Dhe duke qënë se jemi në periudhën, le të themi, më të rizikshme të vitit, jemi më të për të ekspozuar ndaj gripeve, ndaj çdo lloj virusi, apo patologjie, kam si edhe një sërë suplementesh që janë pikërisht për këtë qëllim, për të forcuar imunitetin, për të mbrojtur dhe suportuar metabolizmin në këto ditë kur ndoshta jemi më të ekspozuar ndaj rrisqeve, kështu që janë një sër suplementesh që unë doja u shpjegoj edhe me detaje, po që mund t'i bëjmë pjesë të dietës sonë, ndoshta për 1 ose 2 muaj, dhe që të jetë një lloj profilaksie. Pra, siç bëjmë një lloj vaksine, ashtu ta marrim dhe një suplement për 1 muaj, 1 muaj e gjysmë. Në mënyrë që ta mbrojmë veten nga stina ose nga dimri që jemi përpara. Për të patur një shpjegim më të detajuar për sa i përket secilit prej suplementeve, suplementet të cilat janë pjesë drasanvit, do të shohim një klip tash të bashkë me Matinën, do të na shpjegojë me detaje secilin prej këtyre suplementeve dhe për çfarë na bëjnë mirë ata në organizmin tonë. Një nga suplementet që na duhet më së tepërmi në këtë ditë ku gripet stinore janë afruar dhe jemi në riskun më të lartë për t'u ekspozuar ndaj tyre, është pikërisht suplementi me propolis. Ndoshta keni dëgjuar që propolisi është antibakteriali, antibiotiku i natyrës e kështu me radhë. Dhe realisht ka efekte jo vetëm në veprimin dhe në luftën kundër bakterieve, por gjithashtu kundër viruseve, kundër korpudhave dhe myqeve të ndryshme e kështu me radhë. Propolisi firma Dransanvi e ka sjellë në disa forma, sigurisht edhe që pihen si shurup, apo edhe si spray dhe në tableta të përshtatura për fëmijët, në mënyrë që të kemi dozën e duhur ditore, qoftë për adultët apo për fëmijët, por edhe të kemi dhe veprimin specifik. Nëse shikoni dy linjat që janë për fëmijët, Vital Pur dhe Propolisi, Vital Puri është një suplement të cilin fëmijët mund ta marrin në momentin kur ata kanë një situatë imuniteti të ulur dhe do të shërbejë sigurisht për të rritur imunitetin përmes propolisit apo dhe mjaltit, që është një përbërës kryesor në këtë lloj suplementi. Ndërkohë që propolisi në këtë suplement është me një ekstrakt të luleshtrydhes dhe sigurisht ka dhe një pasuri me vitamin C, e cila shërben më së miri kur fëmia juaj është i sëmurë, pra kur ndodhet në gjendje gripale. Ndërkohë sa u takon të rriturve. E para që ne mund të gjykojmë është për profilaksin. Pra janë dy sprayt, qoftë spray oral, pra edhe në formën e një lëngu për të shpërlar gojën, ose edhe ky suplementi tjetër i cili është më kompleks, qoftë edhe me qitro, të cilës shërbejnë për të rritur imunitetin. Propolisi vërtet është një antibakterial shumë i fuqishëm, të cilin
Dhe oshta më përpara e përdornit të aplikuar në një plag ose të aplikuar në një vënd i cili vuante nga një infekcion apo nga një bakter apo myk, por tashmë është dhe në formën që mund të pihet. Pra propolisi i cili pihet në formën e shurupit, i cili do të shkoj direkt në vëndin që le të themi vuan nga inflamacioni në trup. Ndërsa spray, përveç se aftësisë së tij për të rritur imunitetin dhe për të nxitur reaksionin imunitar më të fuqishëm, do të na pasurojë ose do të na japi dhe një shije të këndshme në gojë. Ndërkohë që propolisi në kapsula dhe në shurup balsamik, që janë dy ekstraktet apo në sasinë më të lartë të propolisit, të ju sugjeroja në momentin kur ju realisht vuani nga simptomat e gripit, nga katarakti, nga rufa, nga riniti, sinuzit e kështu me radhë, të dyja këto do të bëjnë një veprim të jashtëzakonshëm në luftimin e simptomave dhe në shërimin sa më të shpejtë. Ndërkohë që ekstrakti puro është pak më i përqendruar, sigurisht më rreth në sasi më të vogël ditore, por efektin e ka një lloj të shpejtë si suplementet e tjerë. Ju e sugjeroj sidomos në periudhën e vjeshtës apo të pranverës në rast se vuani nga alergjitë stinore. Përdorimin e tyre ju e sugjeroj sigurisht në periudhën që ne ndodhemi tani të vjeshtës, që është pragu i gripeve stinore, por edhe në pranverë, kur ne përballemi me alergjitë e ndryshme apo me kataraktin alergjik. Kështu që është një suplement që mund të jetë pjesë përbërëse e përditshmërisë sonë.